Teksa zhvilloi një takim me qytetarët në Fierkër, demokrati Lulzim Basha u shpreh se për herë të parë ndoshta në histori, demokratët dhe socialistë janë të një mendje pavarësisht se njëra palë thot me zë të lartë e tjetra me zë të ulët, që vullneti qytetarëve 25 prill u tjetërsua. Për herë të parë ndoshta në histori, demokratët dhe socialistë janë të një mendje pavarësisht se njëra palë thot me zë të lartë e tjetra me zë të ulët. Vullneti i qytetarëve me 25 prill u tjetërsua. U tjetërsua përmes përdorimit masiv makinerisë shtetërore në kundërshtim flagrant me ligjin. U tjetërsua përmes vjedhjes dhe përdorimit sinqor të sigurimit të shtetit të dhënave personale të qytetarëve për të intimiduar ata. U tjetërsua duke nxjerrur zbuluar atë që e di gjithë bota, e di gjithë Europa, e di Amerika. Të cilët janë shprehur qartë për nevojën për ndryshim. Binomin Rama Krim, regjimin Rama Doshi i cili kësaj radhe ka lënë gjurmët e gishtave kudo. Jo vetëm Shkodër, por kudo, nga Vermoshi në Konispol. Beteja do të vazhdoj pikrisht për ato të cilët e nisëm, shtoi Basha. Beteja do të vazhdoj. Beteja do të vazhdoj pikrisht për ata për cilët e nisëm. Jo për karrikën time, as të Enkeletit, as kandidatëve tanë tjerë. Jo për postet drejtoresh, apo për tendra, apo për të hapur dyert e doganave për kontraband, apo për bërë aliancë me krimin, jo, jo. Ky degradim, kjo dekadencë, ky degenerim, është për fatin e keqë Shqipërisë sot, smundja që kam bërthyer për vdekje kundërshtarin ton politik. Beteja jonë do vazhdoj për shqiptarët, beteja jonë do vazhdoj për fjerakët, beteja jonë do të vazhdoj për prindrit që duan t'i rrisin e t'i mbajnë fëmijët këtu. Beteja jonë do të vazhdoj për Shqipërinë dhe për demokracinë. Si do të vazhdoj kjo betejë? Në gjitha format, në gjitha mënyrat, në çdo fush beteje. Një gjë është e sigurt si drita e diellit sot. Fundi kësaj beteje, i cili nuk mund t'jetë, triumfi i regjimit Ramadoshi, por përmbysja këtij regjimi dhe fitoria e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Sipas Bashës 25 prilli u kthyer një ditë vjedhjesh me të mallin e 30 vite, ndërkohë regjimi ka ndaluar përkohësisht ndryshimin.